do i drejtojmë publik Topullsitës, dhe pastaj të shohim nëse kjo ide jone do ngjiset dhe do zërë vend. Në mënyrë që një grup përfaqësues nga të gjithë opozita, qofshin grupe parlamentare ose jo, një grup përfaqësues 3 apo 4 apo 5 veta që të bien dakord, të negocioj me grupin e majorancës. Faktikisht duhet marrë fund kjo tallavaja që u shpik për herë të parë, sepse këto i kanë votat të gjithë vetë, nëse e marrin seriozisht që duan të zgjedhin me një president konsensual ardhur nga shoqëria civile apo me një background politik, atëherë duhet të bëjë një takim me një grup përfaqësues të opozitës. Nuk është problemi këtu të kënaqim orekset e pjesëve të opozitës, siç janë shprehur edhe zoti Rama, por të opozitës përgjithësi. Kështu që opozita përfaqësuar nga një grup njerëzish do ishte shumë më serioze se sa pjesë të saj sipas orekseve ose sipas mendimit që ka zoti Rama. E rëndësishme është që të jetë njëri me integritet. Dyshoj shumë që mund të jetë i tillë, për arsye se për herë të parë majoranca i ka të gjitha votat, edhe mund të ketë një zgjatim të mendimeve dhe të veprimeve të zotit Rama. Nëse do ishte e tillë, nuk do e votoja. Duke e njohë shumë mirë, do të thënë, aktor të rëndësishëm të politikës që vi nga Majta, nëse të praqitet një i tillë me integritet, unë personalisht do e votoja. Opozita pastaj.